Ndodh brenda në qytetin e Shkodrës që u i pishëm të shpërdorohet dhe një fakt i tillë të mos i bëj përshtypje ndërmarrjes së ujësillësit. Mes lagjes Guerrile dhe asaj Partizani prej muajsh një tub i dëmtuar në mes të rrugës ka shkaktuar situatë kaotike në këtë zonë, për të cilën banorët kërkojnë ndërhyrje. Ai rrjedh ujë duke sjellë jo vetëm shpërdorimin e këtij malli jetik, por edhe duke krijuar pellgje në mes të rrugës që bën të pakalueshme për këmbësorët. Shësimi jon është me punu ujësjellësi, ka ardhur në rrugë, ka ardhur këtu, e nuk e ka bo që e kalon të shtrem ujë, ujësjellësi, kja është një turp në elon kështu. Lesi, është edhe mallë kë, është edhe mallë i herë, në radhë parë. Kjo zonë ka një numër të madh banorësh të cilë çdo ditë detyrohen të përshkojnë këtë rrugë, e cila ka nevojë për një ndërhyrje emergjente. Banorët kërkojnë që të bëhet riparimi i saj përpara se të fillojnë rreshtjet, çka vetëm do të sillnin përkitësim të gjendjes.